Gjësë në ruar mim rama dhe mirë stakojemi në emision në sonë në kontekst. Sonë të do të lasim për botën e ideve, do të lasim për ide të cilat janë të përhapura, të pranuara dhe të pëlqyra nga masat dhe ato ide të cilat mund të jenë gjeniale, por me gjitha të mund të mos pëlqen dhe të mos jenë të pranuara nga masat e ndryshme të njerëzve. E këtë tem të diskutojmë sonë të me të tuarin tonë a gjefë, për për të rëzisi. Mirë sërdo të. Mirë sërdo të. Mirë sërdo të. Mirë sërdo të. Mirë sërdo mund të kemi ide të cilat janë të përhapura dhe të pëlqyra ja është zakonisht shumë nga masat. Cilat janë këto ide? Po, zakonisht do në thotë ide të cilat janë të vështira, janë komplekse, janë të rënda, nuk mund të përcepton nga, nga shumica njerëzve. Mm -hmm. Por, gjitha ato ide të cilat janë të thjeshta, janë si përfaqësore, janë të leta për të kuptuar, janë ato të cilat gjenjë një shtridje sa më të përgjithshme të, të njerëzit. Këtë mund të me një shembol të thjesht natyror. Në atë moment kur fryn një erë, sa do e letë që është, ajo bartë me vete gjërat të cilat janë, janë të leta. Mm -hmm. Dërsa, për televizor, në gjerat e forta, sigurisht duhet ose një tërmet, ose një një tsunami, një tëstuhit, një tërnado e madhe, kështë që edhe idejtë të cilat janë të rënjohësura, idejtë të cilat janë do më thënë se të vështira të rënda, për to ka nevoj për një koncentrim më tjerë zakon mm -hmm. ka nevoj për dije, një huri, para prakje. Kështë që nëse ishojmë se idet janë të përhapura, atëherë e kanë një së të përbashkët, se janë të thjeshta dhe janë si përfatsore. Për këtë arsye, tani mbetet obligim i se cilit person, i cili në vetën e ti ka ide briljante, mm -hmm. por nuk mund t'i kuptoj gjdo person. Atëherë do të bëjt qëmas, që ato ide të mbesin në atë kompleksitetin e tyre, po? mirë po, ti thjeshtzoj sa so më shumë që është e mundë. Që të kuptohen nga masa. Nga masa, nga, nga, nga të gjithë. Mm -hmm. Së për ndryshe, nëse idete tua i kupton vetëm e, një një kategori e caktuar e njerëzve, vetëm mm -hmm. ata të cilët janë profesionistë, vetëm ata të cilët janë të fushës tënde dhe të tjerët nuk përfitojnë, atë nuk e ka arrit atë efektin, Por... efektin e, e, dur. Pra për këtë arsye, do të thosh mirë e, që nga fillimi, pra të edukojmë fmi tanë që kur të ledzoj një liber, mm -hmm. sa do që tjetë aj liber, do, thot, do më thotë, do thënës i vështirë po. për të kuptuar, që të bëjnë një përmbledje të ti. Mm -hmm. Një përmbledje të, të thjesht, por, një përmbledje të thjesht, dhe të komentojnë, pra të shkruajnë, mm -hmm. dhe të komentojnë, dhe kështu kriot një farloj kulture që pavarësisht se librin të cilin jetë duke e ledzuar, sa i vështirë është, sa i rëndë është, kja rinë, mm -hmm ta thjesht dosh ata. Pra, të, të futemi edhe në aspektin fetar. Mm -hmm. Pra, Kurani sado libër kompleks që është pra pekat uh, thjeshtësinë thjesht, vetë. Vet. Pra, besimi, akidia, tauhidi është niveli më i lart i, i, i besimit pa. dhe prap për kufizot shkort. Ëh, mm -hmm. me kulhu Allahu ahad. Thuaj Zoti është pra. diçka e thjeshtëzuar. Dhe për të bërë dikush uh, besimtar musliman, hynë në islam shumë thjesht, vetëm Qart. e thot shahadetin, la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Pa. Pra me një ë fjali jashtëzakonisht të thjesht, mirë po, brenda fes ka gjëra të cilat janë mjaft ndërlikuara, mjaft vështira, mjaft komplekse, çështja e kaderit, e çështje të tjera, mirë po, prap ka gjëra të cilat janë mm. janë thjeshtzu dhe mund t'i kuptojnë çtë gjë dhe se njerëzit i duan gjërat të thjeshta, sot më smiri kuptohet pa. edhe me faktin se sot janë të, të, të famshëm dhe shumë të përhapër politikanët cilët flasin thjesht, të flasin gjuhën e popullët. Jo vërtit. pra gjuhën e, e, e ndërlikuar të intelektualve dhe të profesorve, të, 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 fushave të ndryshme, të gjenive, por ata që flasin thjesht gjuhën, dështa, ma dje dhe zhargonin, dështa që shumë, shumë intelektual do të atë cilësonin si, si fjallor të ullët. Shumë e vërtit. Pro, këtë politikant, ashtu si që e lëbërut shumë, shumë e vërtet, sa so që për disa thonë, jo, nuk ka mundësi që kur fletaj, ti kem fjalorët për, për para po. dhe ti konsultoj vërësish fjallve dhe ide të cilat ti përmend, ose, për shumë, orientimet filozofike e kështu më radhë, por pra i dojnë edhe i qmojnë ata të cilat po. e, e bin politikën dhe e shpigojnë në mënyrë sa më të thjeshtë, po. po edhe shi cilat gjera janë më të ledzushme, mm -hmm. dhe më të ledzuara janë portalet. Për atyrë se nuk, nuk ka mendime filozofike ose ide, ideora pa. aty. Pas taj, gazetat ditore le më shumë se sa revistat. Revistat le më shumë se sa revistat shkencore. Pastaj ajo që më shumë ti lexoj njerëzit janë lajmet e, e shtypit rrost të, të cilat vijnë. Pra dim që ato veprat të cilat janë janë pa. me peshë dhe të vler, rënda kanë vlerë, janë ato të cilat më pak të lexosh më lëzoshme, më. Pak. Pra, pak të për të për shumë, hapura shumër, dhe të pranuara. Dhe kush do që dëshiron të mbaj këtë nivel, pra mos të pret se do të ketë shumë uh, publik, do të mm -hmm. ketë shumë prej atyre të cilët do ta lexojnë, do ta po. dëgjojnë dhe do ta përcjellin për arsye se shumica e masës po. është gri dhe e, e pasojnë ato që është e thjeshtë. Do të kesh pra një audiencë shumë të të kufizuar, kufizuar. po. Sepse njerëzit megjithse këta politikan mund të mos kenë vlerë këto portale, mund të mos kenë fare po. vlerë, megjithatë janë të thjeshta për të kuptuar dhe njerëzit e duan thjeshtësinë. Shumë e vërtetë, edhe kjo është arsye pse edhe qëllimisht e mbajnë mm -hmm. sepse këtë kanë target. Pra, njerëzit njerëzit e, e thjesht, njerëzit të cilët e kanë një shkollim pa. mesatar dhe nuk është se le, lexojnë shumë, mm -hmm. e fatkeqësisht koha në cilën ne ne po jetojmë është kohë ku njerëzit janë largu së tepërmi nga veprat, nga leximi i shkrimeve, veprave të cilat kanë domethënie janë janë të koklavitura sepse për to kërkohet një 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 fokus një koncentrim i arzakonshëm. Po. Por këto gjëra tjera të thjeshta të thjeshtë mjafton të thjesht i shtrir ose mos me pas atë koncentrimin e duhur thjesht vetëm e shikon dhe nuk ka nevojë që truri të jetë 100% i i i fokusuar në ato çka sheh dhe çka çka lexon. Shumë e vërtetë. Uh, mirë, sigurisht kemi edhe ide të cilat ne kemi për vetën tonë dhe ne shpesher e paraftyrojmë vetën se jemi persona racional. Mund të jemi shumë emocional, por kemi dëshirë ta përceptojmë vetën tonë se jemi shumë racional dhe të pandikuar nga emocionet. Qëfare jemi ne realisht? Pra, ne jemi shumë emocional për nga natyra. Edhe këtë mund të avrejmë bazë ditore. po në lafdrejt dikosh, në e tha një fjallë të mirë, shumë na bëhet çefi edhe ka mundsi kjo na mban gjatë tërë ditës. Po dhe, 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 dhe kundërta, dikush na kritikoj, dikush na fyet, na thot një fjalë të rëndë, na lën pa gjum të natë. Pra sa do racional të jemi, sërish do të ndikohemi nga emocionet. Shumë do të ndikohemi edhe i vren, pra për i gjithëve kur ka kritika, kur ka uh, opozit të, të, fort, pra i përmendin se i kanë lënë uh, mbresa dhe kanë lënë dikema ajo fjalë e rëndë. po tani, Çfarë do do të bëjmë? Emocionet i përgjasojnë zjarrit. Zjarri është diçka që e ka fuqinë e tij të jashtëzakonshme që mund të djeg çdo gjë që ka përpara. Mund të djeg një pyll të tërë, mund të djeg një qytet të tërë. Shumë e vërtetë. Por në anën tjetër zjarri mund të ngro edhe një një qytet të tërë. Pra çdo gjë varet te menaxhimi. Edhe emocionet tona mund të jenë ndërtuese, mund të jenë shkatruese. Etar, Tash, si ti bëjmë në emocionet tona ndërtuese nëse i kalojm përmes racionalitetit. Ëh. Mm -hmm. Si? Nëse dikush na pëlqen. Tani, kjo është emocion. Por duhet dërgu tek aspekti on racional pse më pëlqen kjo ose kjo. Po. Më pëlqen për shkak uh, të profesionalizmit, për shkak të butësisë, për shkak të mirësisë. Po. Kto, kto, kto. Po. Dash me të arsyesh me po. këto. Po. Dhe i vendos pastaj argumentet racionale. Mhm. Mm -hmm. dhe kundërta. Nëse uh, kemi diçka që mendojmë të hapim një biznes ose të kemi një projekt caktuar, një shkollim, po. master, doktoratur dhe i vendosim ato arsyet racionale, 1 2 3. Po nëse skemi emocion, nëse s'kemi motivim, atër ka të kemi. Shumë, pra, edhe aspekti emocional na duhet aty ku ka racionalitet, po edhe aty ku mbretron kjo aspekti emocional shumë, duhet të egzistoj një farloj arsye e caktuar. Jo gjitha vendimet tona të mirën në aspektin emocional, që është, pësa i ma tha një fjallë të kje që unë tash të shkatroj gjithë gjë, ose vetëm që kujmë gjerat në aspektin mm. racional, dhe pa pikë emocioni, mm -hmm. s'ke motivim nesër të shkosh në punë, s'ke si motivim ureste. nesër dëbësh, dëbësh tjesh familiar, të bësh po, të bësh asgjë. Ti je familiar bashkëshort të çfarë do të thosh. Sepse nuk mund të jesh uh, uh, bashkëshort i mirë nëse fare s'ke emocion. Sepse kërkush nuk ka ka dëshirë të kalojnë një jetë të tërmë me një person i cili fare nuk ka emocion është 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 i ftohtë i cili vetëm analizon dhe komenton gjërat a janë mira apo keq. Shumë vërtet. <laughs> po as as dikush nuk dëshiron të të kalojë një jetë të tërmë me një person i cili është i tërë emocional dhe s'ka pikë racionaliteti në, ve, në vendimet e tij. Pra, të bëjmë këtë veprim Çdo gjë që vjen nga ana jon emocionale, ta dërgojmë pak Ka dhe të japim racional, ka një racionale mendore dhe dhe kundërta atë do të bëjmë do të kemi një balancë të jashtëzakonshëm. Sigurisht. Mirë, kjo është sa i përket ideve rreth vetes son, po çfarë ide do të kemi uh, për botën që na rrethon? Ideja për botën do të njoj me realitetin e saj. Dhe kët e përfitojmë dhe kuptojmë më së miri nga aspekti fetar, uh, ku Zoti i Madhreshëm e qua në këtë bot, arktim, dëfrim, gëzim, knaci, knaci mashtruese. Mm -hmm. uh, Që ka i bjen kjo knaci mashtruese? Në të aspektin se nuk është e përhershme. Dhe ma dje është simbolizuar me me uh, fatamorganën ose me tjetër shprejët se kemi në shqip vegimin, është pa. vegim edhe mirazhi, po që është në Sahar, mm -hmm. në mm Shkretir, ku njeriu i duket se ka pa, ujë pas ju. disa kilometra. Po, pa, i parafturohet. I parafturohet edhe i duket ashtu, por nuk është realitet. Mm -hmm. pra, edhe njeriu shpesh herë mendon se këtu do të qëndroj për gjithmonë, për herë, dhe fokusot e, komplet në mënyrë të tërsishme në materializm, dhe kur i vjen fundi jetës, thotë, Uh, së pas ka asë gjëtë prej ja kësaj Se pas ka vlejt, ose si do të dalën tash para zotit madhreshëm, as një vej të mirë se ka. Por, nëse shojmë ne këtë botë, si një vend kur ne do të bëjmë vej të mira, ku do të mbjellim mirësi, ndërsa të mirat, frytët, do të i vjellim në botën tjetër, atë në ndryshon komplet sielja mm. jonë, perceptimi jonë, ideja jonë, ideja jonë për botën. Sepse, Kështu e kuptojnë ata të cilët e kanë dhën mundin e tyre maksimal për të mirën e përgjithshme. Mm -hmm. Siç është për shembull dëshmori, ai jep jetën e tij, shpirtin e tij për të mirën e përgjithshme. Dhe nuk merr asnjë shpërblim të kësaj bote. Pa er merr shpërblimin pa, në bo, në botën tjetër, nga se u më të shtrenjtën pra jetën. Jetën. Dhe teksa po lexoj një ditë të vegim për për jetën e Aliut Radiolanu, se shpesh e përmendim Bekrin, e Bubekrin si person pak më racional, omenin si person pak më emocional. Te Aliut Radiolanu, kur ka qenë sundimtari besimtarve, një vit për i viteve, e kështë të shpërnda tër pasurin e, e shtetit mm -hmm. në vojtarve. Pastaj, atë magazinën, e kështë të pastruar vetë, dhe kështë të falë dyre qatës, së kam betë asë as një mirë materiale, edhe i ka thënë bot, edhe botës edhe i ka thënë eh, shko ma dikon tjetër për se mu nuk e mundësi që të ma edhe kur ka vdik kështë e lënë pasuri dikur në vlerë në bazë të dirhemve të asoj kohë 3 mjaurë mm -hmm. o 3 mjaurë ka lënë të rëshkimi gjdo gjithë që ka pas, i ka thënë në rrugë të zotit të madrishëm, edhe pse do në ka marrë pjesë në beteje të tërë, ka qenë sundimtari i besimtarve, mm -hmm. e, por përgjëtsia ti, ideje ti se qëfar është kjo bot, e ka bërë që gjdo gjë gjith që t'japë, mm -hmm. me qëllim që t'fitoj atje, dhe ti, ti merë mm -hmm. dhe rezultatet atje, e jo, e jo mm -hmm. në këtë bot, e pasta jo rasisht, në gjdo gjemi është i shënume dhe emni ti dhe përmendet dhe pas po, pa. 1400 vjetë o shembul dhe model para ata të cilat dëshirojnë të bëjnë veprat të mira. Shumë aposeduar ka qenë vogël krahasimisht me të arriturat e shtetit të asaj kohe jo, në zërimin të shtatë po, të asaj kohe. Shteti po se po, por që i bjenë, që pa. nuk e ka shfrydzu fare të, mirat materiale, po edhe mbetejat të cilat ka marrë pjesë, të rëshëgjimin e ti, pa. pra po. a i ka mujtë ka pas mundësi të jetë jo multimilioner, po me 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 shifra so, sodit, po dhe e miliarder, mirë Sart. po nuk i ka lënë familjes tipe pothuajse as as, as, as gjë. Ashtu siç ka qenë rasti me Omer bin Abdulazizin i cili nuk nuk i ka dhënë djem veti, nuk i ka lënë as gjë, ka thënë, "Qoftë janë të mirë dhe drejt do po. e fitojnë vet. Qoftë se janë të mirë, atë s'ju duhet pasuria, fare sepse do e shfrytëzojnë <laughs> do ta çesë të haram." Po, po këta njerëz ndryshe të cilët i dejnë mendimin për këtë botë e kanë e kanë caktuar duhur se si do të jetojë. Oh. E jo si ai i cili mund do ta krijojë gjenetin këtë botë, mm. edhe pastaj kur shkon në botën tjetër nuk ka se çfar, çfarë të përfitoj. Sigurisht mirë, nyria e DSS indikohet nga dy botra, ajo e brendshme dhe ajo e jashtme. Apo cila është ajo më fuqishme, fuqishmja, cila ndikon më shumë tek ne? Po thash në kohë një, cilën lumen po jetojmë vazhdimisht i e pëtë rëndësi ambientit rrethit ku, ku jetojnë. Pra, jenë në një rrëth të pasur, do jesh pa. i pasur, jenë në një rrëth ku gjithë janë të sukses shëm, edhe ti do t'jesh i, i sukses Mirë po, a e që farë është se ana jo në brendshme, është aja kryesore që e orientan edhe regulan edhe pjesën ton t'jashtëve. Tani, marim një shembol shumë të thjeshtë, roba tona, që ofë se kemi veshur, 3-4 palë roba, ajo që ndikon më së shumë ti, është ajo që direkt ka kontakt me likurën tonë. Nësa ajo është e but, është e pambukut, pa. atër do t'jemi në regu, ndërsa nësë është e vrajshët nga një materiali që e krijon iritim të lëkurës tonë, pavarësisht se rroba tjetër e dytë ose tret, e tretë sa është e butë, nuk do që, tante, të ndikojë atë shumë. Kështu që edhe armiqtë tanë, të cilët konkurrentët tanë, të cilët mundon të na pengojnë, mund të kenë dikim, por kenë, kanë ndikim vetëm qoftë se ne pësojmë disfat në aspektin tonë në brendshë. Mm -hmm. Pra këto rëthanat negative cilat në, në ndodhin jashtë, ndikojnë edhe kanë ndikimin 100%, vetëm në qoftë ato i marim edhe i fusim brenda edhe dorzohem pa. edhe, edhe kapitulojmë. Nëse o hapim të erëm. Po, sepse ju, e, se cili person, i cili ka rritur sukses, pe liderëve të mëdhej, pe njerëzve të kanë bërë ndryshim gjatë historisë, nuk është se ambienti i tyre i ka i ka forvorizu, por pra kanë lindë në familje të varfëra, pa mjete, pa mundësi, pa. mirë po, bota e tyre e brendshme, motivi i tyre, kuraja e tyre, e, objektivi i tyre ka qenë i, i për të arritë diqka, kështu që nuk janë bazuar fare në aspektin e tyre të mbrojtshëm, por ky ka qenë motori i tyre i mbrojtshëm i cili i ka bërë ata të pandalshëm. Prandaj jo për motivim, jo për inkurajim, por aspekti i mbrojtshëm është ai kryesor, sepse nëse aty humbim shpresën, zhgënjehemi, atë ku me ditë se dikosh nga jashtë, që fa ndime nga ofran, nuk ka mundësi që neve në shty për para që ti realizojmë ato ëndrat ndratonë sigurisht dhe kur jemi të realizimi i ideve të ndryshme dikush uh, mund të ketë një ide dhe mund të jap maksimumin e tij për të realizuar një ide për të arritur diçka të caktuar në jetë, por megjithatë do shton edhe po tjet ajo diçka geniale. Pse ndodh kjo kur ndoshta uh, të tërë arsenalin tonë kemi vënë në dispozicion të zbatimit të, të diçka të caktuar, por megjithatë do shtojmë. Ndërkohë që uh, dikush pa asnjë mund, pa pa dhënë asgjë, nuk është as nuk disponon asgjë, uh, thjesht idejt dhe veprat e ti zbatohen dhe, dhe janë të sukseshme. Këtu du t'i dojmë dy gjëra. E para, Isale Islam ka thënë se nuk ka madhështi ashtë një profet në vendin e vetë. Pra, je tip mm -hmm. e, i talentuar, po. genial, kreativ. duhet të dishë se, në vendin të nuk pra, do të vlerësosh edhe atë sa duhet. Pra e në nëshmojmë njeri unë tonë. Po, Për kjo shumë është e vërtit. E po sa qërisht nëse ajo shëqri ka pas pushtu të huaj, mm -hmm. që pas taj e, kriot vëtë vetju perceptimi se aj huj është gjithmonë me i zoti se sa, se sa aj vendori. Edhe Saat. tani, kur e ki këtë ide, E, po se që është masa njerëzit, e din për shemblë të mbajnë menë si fëmi, pa. ose ta anjojnë prindi, e thonë, si ka mm mundësi ti të bësh djetarë kur asë baba, asë babgjushin nuk ka qeni tilë, ose ti të bësh e, si përmarë, si sukses shumë, kur ti ke qenë i varëfër, ose Shum, mm. nga familjartit e, e, tu ka kërku, ka ndim, kërku lëmosh, në ndim, si ka mundësi ti tash të bësh në këtë gjendje. Plus është gjelozia, e, mm. e të rritur në të njëta të e kështu me radhë. Kjo është arsye pse po. një pjesë e madhe e njerëzve e gjen veten në po, Perëndim, në Amerikë ose po. dikon tjetër, se son vendin po. e vet. Kjo është arsyeja, pra kjo më shumë të e shpjegon pse ne kemi shumë intelektual të cilët po. nuk mbijetojnë, nuk e gjejnë veten, nuk i njeh kush vendi ton, por bëhen shumë të famshëm, shumë, shumë sukses, shumë vendet uh, perëndimore evropiane, amerikane. Jo vetëm intelektual, shumë, po, po gjithashtu sportistë, sportistë, kulturë, çdo gjë. E tash që i bjenë që ne këtë ide, pro këtë e ide është egzistuse dhe rënjësur të ne. Mm -hmm. Qëfar do të bëjmë? Do të bëjmë që të kryojmë një mentalitet në ndryshë, një vedi e ndryshë, që të respektojmë toni, talentin, gjeniun, edhe personin kreativ të mos janë zi jetën ati që a i mendu gjdo ditë se si të ikë për i këti vendit. si të largohet sa më shpejt. shpejtë. sepse shtetit e bashkurat e Amerikës janë vendi, janë oaza e njerëzve të cilët janë genial të talentu, ata nuk ja shikojnë as fen, as në gjyren, as gjurën, po thjesht, a i duhet vendit, eja i ki gjitha kushtet, vetëm bëj atë që edhe ne mund të përfitojmë nga zbulimet tua nga, nga talenti gen, genialitetit. Pra, se të na ikë neve, E, truri, pse të na ikin njerëz të cilët pa. janë talentuar dhe kreativ. Po, mjek të kështu me radhë. Gjithë, pra, ti respektojmë, ti nderojmë. Edhe në anën tjetër ne edhim, e vegem se njeriu i cili është gjeni në fush, talent ka mundësi të jetë i mangët në disa aspekte, mm -hmm. por mund të mos jetë komunikativ. Po. Nuk flet nëse nuk i flet ti. Nuk mund të bëj bisedë nëse ti nuk e fillon i po. bisedë. Pra, çfarë ndodh te shoqëri e caktuar, fillojnë të quajnë këta njerëz, këta janë budallënj, po, këta janë të marr, këta nuk kanë mendje më dhe, kështë, dhe kshonar. Kshonar, po thjesht, pra, të dim se njerëz të cilët kanë aftësi të jashtëzakonshme në një fushë mund të kenë aftësi të vonuar në disa aspekte tjera. Pra, mos të presim që ai jetë i plot, i përkryer. I përkryer në gjitha në gjitha fushat. Edhe këtu ndodh gabime. Pra, të respektojmë ata, të nderojmë ata, ti punsojmë vendet të kyqe, e jo pëse dikush është më orator, ose më ekstrovert, pa. edhe më energjik, ta largëj atë dhe të mos e mërë punë pun, pa. të cilët është pikerisht për të, e pas ta i detyruat pra që gjej, gjej punësim dikon, dikon tjetër. Shumë e vërtet. mirë, do të shkëputemi për pak saste, në roa të rishikua, se në rani me ne do të rikëthejmi pas pak sastësh. Për dashur të lëshkuas, rikthehemi në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të emisionit Kontekst. Uh, mirë, të rthorazi, falem edhe për ato idet briljante, ato idet genialit cilat nuk pëlqenë dhe nuk gjenë zbatim, nuk uh, përkrahen nga masat, por si duhet veprojmë në këta raste kur njerëzit kanë idet shkëllqyshme dhe si të shtymë për para ato idet që të pëlqenë edhe masave edhe njerëzve tjerë. Shumë e vërtit. Së pari, duhet të, të. Sëpari, du kategorizojmë këto ide të cili sistem bën pjesë. Mm -hmm. Kemi sisteme të dhe kemi sisteme të mbyllura. Po. Mirë, çfarë nën kuptojmë me sisteme të mbyllura? Në qoftë se në aspektin e teknologjisë ju përmbash këshillave 1 2 3 4. Pra edhe këtu mund të prodhohet iPhone-i, mund të prodhohen e, aparatura, instrumente pa. teknologjike. Pra thjesht uh, bën ato që far bëjn, atë çfarë bëjnë edhe ata atje. Po. Ky është sistemi mbyllur. Pra, Qoftë se ti merr licencën të prodhosh një parfum të caktuar i cili është i përbër për i 50 komponenteve Ndërshme, e, kimike, ti merr ato, e bën përzierjen dhe do ta kesh atë aromë. Dhe nuk ndryshon. Po. Dhe tani, ky është sistemi i mbyllur. Mirë, po, në sistemin e hapur, e, rezultatet nuk janë të garantuara. Si janë te edukimi. Pra në çështjen e edukimit, ti bën çmos që, që ti edukosh fëmijët e tu, mirë po, në fund rezultati mund të mos jeti knetëshëm. Për arsye se aty ndikon mediat, shoqëria, rrethi, ku ta dion, dhe mund devjojnë ose të marrin kohjet ndryshme. Sepse, po të ishte kjo sistemi mbyllur, atër rezultati dhe të dihi. Do të ishte e thjeshtë. Shumë matematikë e thjeshtë. Gjdo fëmi i shkenstari dhe të bëtë shkenstar, gjdo fëmi i profesori dhe të bëtë edhe i profesor, e kështë të më mëratë. Po nuk ndohet ashtu. Pra ndohet që një fëmi i prenderve po thuj se analfabet pa. të bët një djetarë dhe shkencëtar i madhë, dhe këndërta, pra të bët muzicien, të bët e, sportista, diçka tjetër, dhe pse prindi ka djetarë dhe dhe shkencëtar. Në so, tani, dhe të... pra, mund të hapësh universitetin më të mirë, të mund shumë, mirë po në qoftë se aty, shtresat pasurve, nuk i bjenë fëmijët, qoftë se nuk ke ndihmë nga shteti, qeveria, sumvecion, ose diçka, mm -hmm. pra, do të do të shduke, do të mbyllet, do nuk do të ketë uh, atë suksesin e garantuar. Pra, ne do të dim se mundin të cilën ne po e japim, a është sistemi hapur, a kemi të bëjmë sistemi në hapur, apo të nëbyllët, sepse dikush me ndonë, në atë moment kur unë diplomaj, do të gjej punë me një herë, do të kem pagën e mirë, por nuk ndodhë kështu, sepse ka mundësi, gjatë 3-4 viteve që uh, ke studuar ti, ky profesion i yt nuk ka nevojë për treg ose tregush mbushur uh, me njerëz sikur ti. Pra janë gjëra të cilat ndry, ndryshojn, si ndryshojnë, si që ndryshon ekonomia, si që ndryshojnë çështjet e arsimit. Pra, nëse ne marrim sistemin arsimor të Finlandës dhe e aplikojmë 100% këtu, a do të kemi 100% rezultatet që i kanë Finland? Në asnjë mënyrë. Sigurisht. E, Mirë, ja. por nëse marrim një prodhim tjetër, çfarë uh, do qoft material që bën uh, Finlanda? A, a do, e kemi atë rezultatin e po, sepse është është material, mm -hmm. mirë po çështje të tjera cilat jan, uh, arsimi, edukimi, të cilat janë arsimi, edukimi, gjërat të cilat janë të për këto ide nuk ka garanci. Pra në çështjet ekonomike, po. në çështjet politike, arsimore, këto që kanë ka të ka bëjnë me shkencat sociale, këto nuk e rezultate të po. garantuara. Siç ke rezultatet të garantuara në matematikë, në fizikë, në kimi, e shkenca tjera egzakt. Sigurisht po, pra, edhe, edhe rezultatet e shteteve më të avancuara në bot duhet studiuar pastaj dhe duhet përshtatur për vendin tonë, dhe mezi ato nuk ka garanci Nik, se asgjën, se do të funksionojë. Edhe kjo është arsyeja pra pse euh, jo çdo mund të hyni mund të shpërblet sepse varet prej shumë aspekteve, jo vetëm prej një fushë, por edhe prej fushave, fushave tjetër mirë gjatë kësaj kohës moderne sigurisht e vrejmë se zdo gje ka kapluar materializmi. Si ti rezistojmë këti materializmi? është të vërtit, materializmi është kudo, edhe madje investimi kërësor pa. është pikrisht në materje, sepse edhe fitimi është është jashtë zakonisht jema. Edhe njëri u tani pa tjetër po detyrod vrapoj pas pas këti materializmi pa. dhe kur po e vrin vetën se po i mungon diçka, po i mungon shpirtërore. Në vërtetë. Prandaj investimi ynë kryesor do të jetë në aspektin ton shpirtëror. Pra, në adhurim, besimin në Zotin, edhe besimi ynë, imani on nuk do të konsideruar sikurse lulja e kaktusit që e, disa lloje të kaktusve e, kërkojnë që të uitin një vjetë, po. disa një herë në gjashmuj, disa një herë në tremuj, pra dhe imani jonë ka nevojë që të ujitet, po, që, që të, të rifreskohet, në, baza ditore. Jo mujt, tremujt, vit, një herë në ose një herë në tre mujtë, ose vet, në vitë e, e, kështu më ratë. Sepse ata të cilët janë ra prej e materializmit, të ose duke, duke punu shumë, ose duke vrapu pas e i psheve, nuk është janë të janë njerës të cilët nuk janë të zhuarë, Po. Kanë ra në haramet të ndryshme gjërat në ndaluara, e, por janë njerës të cilët aspektin shpirtëror, pra e kanë dëm. Nuk i nevojitet ati ideja se alkohol është i dëmshëm, droga është i dëmshme, ose gjera tjera të cilat janë ndaluar, janë të dëmshme, por se rezultat që nuk e ka fuqizu aspektin e ti shpirtëror, nuk ka pas mundësi ti bëj balë pa. këtyre gjerave të ndaluara. Pra ndaj, ne duhet që do shta mënyra me më mirë, kështë me qenë, gjdo orë, pas gjdo orë, më ndonja 2 minuta me përmend Zotin e Madhreshëm, me bo lutje, doa, mm. me kërku nga Zotin i fuqiplot, që të ne lecëj i gjerat, e, të kërkojnë falje, të përmendim atë më shumë, sepse vetëm kështu nuk bim në atë gjendjen e pavend, pavement shmëris, pa. në atë gjendjen e gafletit që njeriu e harron Zotin, pa. e harron takimin me të, e harron vdekjen. Gjendjen e tundime kështu më radhë, joshjes. Se janë, jan, joshit, joshit janë të shumë, sepse janë kudo janë telefon, janë televizion, janë marketing, Shumë janë kudo që hec për para, të gjitha janë thirrje për materien. Atë ku po mbet shpirti Edhe tash pra në sezonin e verës, pra do të do të vinë mergjëmtarët. Edhe shpenzimi i tyre kryesor, cilë është? Po, material. Është material. Dhët. Pra do të shkojmë në det, do të shkojmë në vizita po, të ndryshme, do të vizitojmë vende të ndryshme, për të të relaksu, për të kno, për të knaq, mirë po nuk ka projekt as personal, as familjar, as shoqëror se si ne ta fuqizojm besimin ton. A nëse nuk e bëjmë kët, atëherë pavarësisht nivelit tënd të inteligjencës ose të shkollimit tënd, atëherë do të jesh do jesh viktim e këti të jesh viktimë e këtij materializmi të egër që po thuj se çdo çdo kënd ka ka, ka plus. Sigurisht. Ëh, uh, një gjë jet tjetër është gjatë këtyre dy dekadave të fundit teknologjia është zhvilluar jashtëzakonisht shumë madje në mënyrë enorme. Uh, si ta menaxojmë atë? Çfarë çfarë idesh duhet të kemi? E vërtetë të mos jemi robër të teknologjisë, sklavër të, të teknologjisë. Po deri vonë, teknologjia është mendu se do njëriu, të ndihmojë njeriu, apo do t'ia ja lehtësojë njeriu tjetër. Mirë, po tash teknologjia e ka përjashtuar njerin fare, jo jo për të ndihmuar, po njeriu nuk i duhet. Pra një robot mund të bëj punën e njeriu. Shumë e vërtetë. Dhe tash, pra, e, jo që konkurenca brenda njerëzve, po e, robotet, teknologjia ka largu njeriu fare prej prej konkurrencës dhe mund të mbeten pa punë shumë njerëz të cilët punojnë. Dhe rreziku tash që parashihet mos rastësisht njeriu pra po bëhet rob i, i teknologjisë. Mos rastësisht teknologjia po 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 sundon njeriu. Mm -hmm. Ne e dim për shemb të inteligjenca artificiale. Pra, nëse e ke në Facebook ose në YouTube që që shikoj diçka ose ke miqësi me dikë, më njëherë të vjen propozimi kjo është sikur ti. Po. Pranosi shok. Do Po, për qenit të njëjtë anëgjara. Përqeni njëjtë anëgjara. Kemi shoshtërinë përbashkët. Shoshtërinë përbashkët, prokupimet e një, përbashkët. Bashkë. Për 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 pra, ti kjo shiku këtë vidu, ti duhet ta shikosh edhe këtë vidu, përse po, është njashme, e gjashme, është e lojë tëndë. Pra, teknologjia ka fillut në një orientimin ton, po. mëndësin ton, vëmendjen ton, e gjitha. Dhe tani, nëse njëri u vërtet nuk i kuptan urtësit e gjerave objektivin e gjërave, mm -hmm. synimin, pra atë at thelbin e gjërave, atë shpirtërorën. Pra, jo rastësisht shpirtrori është thelbi dhe edhe kryesore. Njeriu nëse merret vetëm me këtë aspektin e jashtë, Po. Dhe tash çfarë është kriju? Është kriju një mani që njeriu të përcjell më të rrin. Pra, shumë aplikacione. Shumë gjëra, tash makinat për shembull që kushtojnë kanë 100.000 euro, 150.000 euro, 200.000 euro. ato kanë më shumë aplikacione teknologjike të cilat njeriu ndoshta aq po zmadhoi ndoshta 80% asçi që, që i përdor. Ana tjetër ka pagu për to, pa. si në telefon, si në makinë, si çdo gjë tjetër. Po. Do tani a është kusht që ne të përcjellim trendin që gjithmonë ta kemi telefonin më mat të ri? Pra në 2 minutë ta kemi versionin e 2 minutë 2022, 2 të apo Ti kemi vetëm ato të cilët na duhen neve. Jo të paguajmë për diçka që nuk na duon dhe nuk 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 i shfrytëzojmë. A vetëm ti jemi për atyrat që lavdiron para tjerëve dhe ju themi se un jam trend me kohën dhe e, e i përcjell di çdo gjë tjetër, ana në tjetër nuk i shfrytëzoj, nuk i shfrytëzoj fare. Thjesht edhe nga teknologjia e cila pra, është bë e çmendura, po. Është me me hapa galopan duke ecë për para, ana në tjetër dia, urtësia nuk po ka mundësi që ta pa. Nuk pa për cilë atë rritën, pra. Absolutisht. Pra ndaj du të, jo të vrapojmë pasaj, sepse na mungon urëcia, na mungon argumenti, na mungon vedia, pra thjesht të investojmë në ato gjërat të cilat nuk i kemi në hap me, me, me teknologi sigurisht. Pra dhe këto është një joshtje caktuar se të jemi në një nivel me po, masat, me njerëzit, ndonë mund të kryim punë me diska me një pajisje shumë të thjeshta, me zhe atë, të arsuetojme se po kërkojat kështu në punë, në fakultet, dhe ne duhet të kemi ato modelit më të teknologisë. Të një, do më thëmë këtë fushë vëgjim, pro, ata që vërtet i shfrydzojnë, së po thëmë 100%, po, po 80%, sa so më tjetë përqind Ja, është zakonisht e vogël. Pra, 80% njerëzë nuk, nuk ju duhet ai standard, po, ai nivel. Po, standardi më i lartë mund shumë. Po, nuk nuk ju duhet, po thjesht japin paguën për diçka që se shfrytëzojnë fat. Apo jo. Sigurisht. Anon në tjetër pra e fuqizojnë kët kët zhvillim enorm që është është duke ndodhur. Po, vërtet. Mir, çka ndërton dhe çka shkatron një civilizim të caktuar? Po njeriu, njeriu është kryesori. Sepse çdo civilizim ngrihet mbi disa vlera të caktuara. Po, vërtet. Dhe nëse njerëzit në çato vlera mbi të cilat është ndërtuar civilizim nuk i respektojnë, atëherë thjesht edhe ai civilizim do të do të zhdukë. Dhe ajo çka është e rëndësishme, dhe tani këtu mund të bëjmë një ndërlidhje. Shumë lehtë ë mund të pretendosh se si i përket një civilizimi të caktuar nëse e bën vetëm atë anën e jashtme. Pra, shkon shtetin më të zhvilluar të botës, dhe sillesh njëjtë sikur se sillen uh, banorët të atij vendi dhe përfiton prej prej të mirave. Mm -hmm. Mirë po, thelbi kryesor është ajo ana e brendshme. Pra, sa ju beson ti aty? Kur nuk jetin në atë ambient, po, që uh, ai ai i civilizuar dhe qytetëruar atë atë dot. Këtë mund ta marrim edhe në aspektin fetar, po edhe në aspektin material. Pra, nëse shkon në çabe dhe sillesh edhe i bën ritet, siç i bëjnë gjithë besimtarët, i në rregull. Por ai besimtar edhe po, jashtë, pra ai besimtar i tillë edhe kur je jashtë aty vendit, Ai ka të vlera, ai ka të vlera të besimit, frik respektit, devotshmërisë kudo apo vetëm aty. Sart. Sa so për të dukur, pra a je vesh sikur se vishin ata, e, dukesh sikur se duke duken besimtarët apo jo. Dhe tani, edhe ata njerëz të cilët jetojnë në shtetin më të zhvilluar të botës, a e kanë të njëjtin si a kanë njëjtën sjellje edhe kur kthehen dhe vijnë te pra ju përmban rregullave të komunikacionit, të pastërtis, apo këtu e shfrytëzojnë vendin për dhe të skalije të forta ta nxjerrin atë anën e tyre th thelpsore. Dhe këtu do të kemi parasysh pra njeriu konsiderohet i civilizuar kur sillet kudo njëjtë pra në bazë të atyre vlerave, bazë atyre parimeve. A kur filan ato vlera të cilat mm -hmm. është ndërtu ajë civilizim, të mos ju përmbat, atërë sigurisht se ajë civilizim pra shkatërohet dhe pushon se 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 ekzistuari. Prandaj edhe edhe amerikanët vazhdimisht në baza ditore, dietare të tyre punojnë vazhdimisht për të çtiruar ato vlera amerikane të cilat e kanë ndërtueshtet e bashkuar të Amerikës. Pa. Prandaj vazhdimisht e përmendin ato amandamentet e kushtetuese të tyre, pra liria, e, liria shprehjes, liria besimit, mm -hmm. domethënë si e drejta e për të qenë i lumtur e, e, e kështu me radhë. Po edhe në aspektin islam. Themi pak. Dim cilat kanë qenë vlerat e, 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 e civilizimit islam. Dhe ato vlera kur, kur janë përmbajt, ka egzistuo dhe, dhe shteti islam. Deri në atë moment kërë jënë dopsu njerës, jënë korruptu dhe i kanë lënë ato vlera dhe e, ka shku për andori Osmanës si, si shteti pa. Po. fundit, si ombrella e fundit e, besimtar. Pra ka, ka vazhdu për 1300 vite, mirë po, për dirë sa njerës nuk ju kanë përmbajt atyre vlerave, pa. thjesht, pra ata vet e kanë shkatru atë civilizimin e tyre me, me duartë të tyre. E jo, do e mos një, një forës një forcë e jashtëme. Sigurisht, uh, mirë, po flasim për civilizimet, për masat, po uh, qka kërkon masa nga, nga udhetsit e, e tyre, uh, cilat janë ato ide që, që prej pre udhetsve tyre? Po, fillimisht, do më thonë që ata cilat u udhetsin uh, tjenë përfaqusit e tyre të zjedhur. Pra, ata i kanë zjedhë. Po. Jo ata për mënyra, për për, për mënyrave jo legjitime, pra kanë ardhë në to pozita, po të ka ardhë direkt nga, nga vota e lirë, jo, jo nga blerja e votës, shantajji, vjedhja e votës e kështu më radhë. Pra kërë e dinë se këta e më përfaqësu tonë, pra këta i kemi votu, kjo është, kjo është e, para. E dyta, presim për i tyre që të cilin dritësi. Nga se, mëte ka thënë Shqeo Islami Ahmed Bëntemje, se zotë jepë jetë një shteti, në qoftë që është i ndërtuar në bidrejtësi, edhe në, në qoftë që janë jo besimtarë, ndërsa nuk i një, një shteti i cili nuk është ndërtuar në bidrejtësi, edhe në qoftë që pjestarët Par, e ati venë janë, janë besimtarë. Besimtar. Pra drejtësia, edhe drejtësia për kë? Për ata të cilët janë të varëfër, për ata të cilët janë, janë të dobet, sepse... Kuan cilën ne po jetojmë e favorizojnë të fuqishmen, e favorizojnë të pasur i njeriun me influence, mirë po kur do të mirët me ata të cilët nuk e kanë mundësin që ta blejnë atë drejtsin e tyre ose ta, ta detyrojnë të tjere që të ajapin. Mirë po nëse ka drejtësi, atëherë ka mm -hmm. ka stabilitet. Po nëse ka drejtësi mm -hmm. edhe me të pastër në me të varfër në me të fortë në me të dobët. Shumë vërtet është drejtësia. Ka mshirë, e... mshir, ka dhe dhëm, dhëmshuri. Pastaj e, ka siguri dhe stabilitet. Pastaj ka mirëqenie sociale, ka të ardhmë ekonomike. Çka i bën që një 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 pjesë e madhe njerëzve të ta ta lëshojnë vendin e tyre? Është nëse nuk ka të ardhmë ekonomike. Pra nëse nuk ka përparim progres ekonomik, nëse s'ka plan konkret pa të largimit nga nga varfria dhe të, dhe të, pros, të prosperitetit të, edhe zhvillimit. Mm -hmm. Pra nëse e, përfacusit e tyre janë të zgjedhur, punojnë me drejtësi, sjellin stabilitet. Pastaj e, i kam parasysh, e, ato, e, njerës, njerës kanë parasysh ato njerëz njerëz të cilët kanë nevojë për, për, për ndihmë dhe sjellin përparim ekonomik atëherë ai vend është vend i cili ka dashuri, ka respekt, pjestarët ati vendi shkojnë për pora, ndërsa nëse nuk ka, atër do të ketë kaos, emigrim, e problemet të jashtë zakonshme. Sigurisht, dhe për fond, cilë është të regu e si i një shëqërije të prapambetur, sëpse të reguam ato idejt, ato idealet që, që njerëzit shëqëria pret nga uthejtës të tyre, po cilë është a i të regu që të regon për një shëqërit prapambetër? Një shëqërije të në sëpërdo as vlera morale, as Por. besim, as devotshmëri, as drejtësi, po as uh, për produkte, pa. Pra nuk prodhon as gjë. Zë, as zero, as zero materiale. As zero pra. materiale, pra nuk thjesht çdo gjë importon. Mhm. Mm as gjë nuk ka nuk ka të Edhe kjo tregon se uh, asoj shoqërie i mungon planifikimi, i mungojnë administrimi, i mungojnë kreativiteti, pa. i mungojnë mendjet e ndritura, i mungojnë a, u thetësia u thetë si drejt. Edhe shpesh herë ndoshta pse nuk ka prodhim është se mund të jenë udhëhecit e korruptuar që favorizojnë importin sepse aty fitojnë për përqindje se sa se sa so, po interesi tyre personal, se sa so, prodhimi ose ajo shoqëri sepse ka edhe mjaft shoqëri. Ëh kanë pa. resurse jashtëzakonisht shumë të natyrore, kanë bujtësi, kanë naftë, kanë kanë ari, kanë argjend, kanë diamant, mirë, po prap nuk janë shoqëri të zhvilluara për shkak se ju mungojnë, ju mungon puna, pa. sakrifica, vëdia, se se do do të punuar, prandaj pa. një shoqëri e cila nuk prodhon asgjë, ajo shoqëri është e predispozuar që të udhiqet nga nga të tjerët dhe të mos ketë fare fare pavarësi shumë e vërtetë. Mirë atë këtë arritëm fond, falënderit që ishëm ne. Falënderit edhe juve shtë Se është e imja pa dyshim. Në ruat të rishkuat të arritëm fond të emision të sonë të më kontekst, dhe rejavën e ashme, mirë pafshim.